puta ku gjatë ka luftës. pas edhe gra tjera, po mendoj rajoneve tjera që kanë mrim me ndrenic me kontribu apo kanë qenë vetëm burrat ata që kanë mrim me shfrytzu këtë lufta. Lufta që është zhvillu në Kosovë nuk ka më shumë mundësi me unë njoft me njëni tjetër se se cili ka vepru në zonat e veta. Unë kam vepru në zonë Drenicës me që isha dhe banore e ati lokaliteti. Ndërkohë në këtë lakmaj që ke linë Drenicë dhe ke pas mundësin më atë letë për me kontribu. Gjithë shka mujë me ndru, por atë dhejun nuk mujë me ndru. Është atë dhejun. Edhe une po mendoj se Drenica është vendlindja ime, por trajtimi për mu është i barabartë në kuptimin Kosovë, atë dhej për neve është kudo, atë dhej njësaj. Privilegjën është atributet që ka Drenica në qeshtjen komtare, një unina krenar që jam banore ati lokaliteti, është privilegjë pëse jam asojane, të pas prasysh kontributin, vendosmërin, pjekurin, vedien, që historikisht ka pas zona e Drenicës dhe banorët asaj zone. Edhe ne të rajoneve tjera jemi rrit me atë dashurin për Drenicën, për kontributin e saj në çështjet kombëtare, më ndej edhe në luftë, të më thonë gjithmonë, kom prit, mos në ndonjë moment, kom e mri me pa një ushtarë të luftërisë shtrimtare të Kosovës, për atë ndjenjat e mira që na i ka njep, atë idejnë që ata jënë të luftu për neve, për mëna mbrojt neve. Ka pas, pytja ishte ka pas edhe prej zonave tjera, nuk është unë kam pas shumë njohje me to, sepse kanë shërbyne për kompaninë, për pshatrat e ndryshme, edhe gjatë frontit nuk në karo shumë me u taku me to. Nëse jemi taku në një manifestim që ka pas brigada, ose po nuk kemi pas shumë rast me bisedu, më njoftë ma gjatë, më kështu që ka pas prej Gjilanit, ka qenë Shqipe me Meti, ka me babën e saj, ka pas edhe prej pëdive që tani nuk ke di, kanë leviz. Kanë leviz prej një zonë në zonën tjetër, varsisht prej nevojës që ka pas ose shërbimit që kanë kry. Kështu që, po, kam taku edhe të zonave tjera, por nuk kam shumë informata për kontributin, formën që shka në ardhë, ka qenë një përshemë dhe komunës Drenosit, ka ardhë prej Gjermanis, që ka qenë bashkëluftetare dhe imja dhe pëthuj se dherin fund të luftës kemi qenë bashkë, më karo ma gjatë me nejtë. Ka qenë komunës të pejës që kemi qenë ma ofër, i njo e njo kontributin e tyre, i njo edhe emrat, i njo familjarisht, po këtë dyja, por jo për tjera. A është numëri madh i grave që kanë qenë pjestarët ushtrisë shtrimtare të Kosovës, po më ndoj kështu në vjatrasha, a ka listat për fundumë, a vlerësohet kontributi i grave, sepse ndonjëherë talen për shtypjen si kur ushtria shtrimtare të Kosovës është sinonim me burat, ndërko ka shumë gra që kanë kontribu në ushtrinë shtrimtare të Kosovës. Deklarativisht, po më ndoj, deklarativisht e pranojnë, ndërsa kur është puna e meritave, ja, kur është puna e meritave, faktikisht nuk janë përfitus njëjtë, por nuk mujnë me mohu si fakt, sepse që ta burra që neve poj identifikojmë ashtu, ose ata ushtarë, mandantë, gjithë janë ushqypri, atyre grave, nonave, motrave, gjithë kanë përfitu nga kontributi i tyre, edhe si fakt nuk mujnë me mohu. Ndërsa në kuptimin e meritave, dhe hapsires për me qëndë barabartë në trajtim, unë mendoj se gratë janë lënë anësh, bo gabime në hapa, e pas taj që kam bejtë kështu. Po është edhe një diqka ganimet, ajo qka është, qka nuk është e vërtejtë, diqka që nuk është, nuk e praktikon, e thua, por nuk e praktikon, nuk ka vlerë. Sërë që dalin, kur ju duhet për interesat veta, po i përmenin. Roli grus janë njësin prej luftës balkanike, prej ilirisat jetë uta, mburën, ma dje mburën edhe me nën Terezen, por kur i vlerëson bota, atër këthin, kemi pak defekt në këtë pjesën e mashtrimit kolektiv mund të quaj. Nuk ka nevoj me full, po në kemi nevoj konkret me vepru. Edhe të kjo pjesa e veprimit konkret
nuk kem e knaq. Nuk kanë bërë shumë për, jo veç për gratë veteranë, por për gjithë ato gratë që kanë kontribu në format ndryshme. Nuk e di numri, me të drejti nuk jam kompetent, por jo që si jam kompetent, por nuk e kam asat të një. Ka shumë gratë që kanë kontribu dhe meritojnë mirë njohje, meritojnë status të veçant, status të veçant, por që themi në gratë që kanë qenë në formacion të ushtrisë shërimtare të Kosovës, kur thash më herët se nuk kemi qenë të përgatitur me i furnizu me armatim, dhe më thonë kanë qenë mundësit të kufizume edhe për burra, edhe për gra, kështu që nuk kemi qenë shumë në formacion.